Edhe këtë të premte, ish ministri Ilir Beqaj u paraqit në SPAK si detyrim të një vendimi të shkallës së parë të caktuar ndaj tij. Teksa prokuroria posaçme është drejt fundit të hetimeve për sterilizimin, Ilir Beqaj kishte një koment. Unë jam i hapur në dispozicion të hetimeve që në kryet herës dhe jam i bindur që ajo çfarë unë mendoj se është drejta ime do të përballet në gjykatë dhe jo në prokurori. Si pas Beqajt si personon hetim, ai duhet të ishte prajisur me aktet e prokurorisë për të cilën ende nuk ka arritur ta siguroj. Kur kam kërkuar aktet, më është vënë përpara një urdhër i kancelarës që flet për palë të treta. Atëherë, duhet të mandajmë, jam person hetim apo jam palë të tretë? Si palë të tretë, sigurisht ka tjera çështje, po unë jam person hetim dhe udhëzimi i përgjithshëm i drejtuesit të SPAK-ut i shtatorit në lidhje 1 flet për një proces verbal që mban prokurori shënimet e shpenzimeve dhe jo personin hetim. Personin e tim në fund të hetimit, siç e vendos gjykata për rrallon shpenzimet. Duhet ta ndajnë, jam palë tret apo jam person hetim. Ish-ministri thotë se prej kohësh ka kërkuar të hetohet, pse kjo kontratë nuk u vendos në punë për 2 vite. Kam kërkuar të hetohet. Pse nuk u vënë punë 2 vjet e gjysëm, por u mbajt aty, ndërkohë që nevoja ishte ulurice. Dhe ndërkohë kam kërkuar të hetohen avantazhet që ka sjell kjo kontratë krahasim me kohën kur nuk përdoret centrali sterilizimit.